në vitë të tretë. Vitë të tretë, po. Ke dhe? Tre vitë tjera për të... Tre vitë tjera, pjesën e përgjithshme, pasaj do specializosh. Qëfar do të bësh? E ke ndarë mundin, apo ke ende ko për të avendosur? Për specializimin, apo për të ardhme, se si me... Për të ardhme, për të larguar, ose jo? Faktikisht, në këto kushte që jam tani, gjëja e parë është sa po mbyll sezoni i provimeve, që sa po nisëm është tenis gjermanisht në verë, dhe ta shikoj se si do të ndodhin, se si do të rrjedhin gjërat. Me këto kushte ku jemi ne sot për sot, një mjeku të nesër nuk është se intereson. Po çfarë ka ndryshuar, nëse mund të pyes? Mos gabojm, vjet ke qenë, po në këtë studio nuk e kishe vendosur. Pra nuk e kishe ndarë mendjen. Thoje që do shoh. Do shoh në momentin kur të filloj punë ose se si do jetë situata. Është kjo rritja e pagave që trumpetohet më të madhe që në vërtetë është vetëm diku te 40-50 mijë lekë të vjetra, edhe pse trumpetohet e pagave të mjekëve, okay. Specializantët në masë 70% vazhdojnë të mos paguhen, vetëm 30% paguhen, ndërkohë që ti merr shpirtin një të riu 24 deri 28 vjeç pa pagesë, çfarë do të bëj ai, domethënë pa lekë në xhep? Si do të mbijetoj thua? Si do të mbijetoj ose do të punoj punë të tjera të dyta dhe të treta, të cilat do ta lodhin mendërisht edhe fizikisht? Ose do të marr rrugën drejt. Apo të paguheshin specializantët, do qëndroje? Patjetër, që po, me një pak dinjitozën, nëse do miratoheshin të ligjet të tjera, që. Po nuk mendon që ket, sepse këtu ka të spitale private, ka klinika pa fund, do të thonë, me thënë të drejtën shohim mjek që kanë arritur standardet e jashtëzakonshme. Po, po, patjetër, po që për një të ri që punojnë në privat, kanë klinika të tyre, punojnë edhe në shtet. Të punosh 8 orë në shtet pa pagesë, sepse do punosh gjatë pjesë specializimit. 8 orë në privat pa pagesë. Me pagesë, domethënë, i bie 16 orë. Vetëm 8 orë të gjumit i bien për një të ri që do të jetë. Se po qesh profesorin ndërkaq. Jo. Po i quaj profesorin se duke pas parasysh ai studenti ti je pedagog. Është vërtet, është vërtet. Shikoj, unë do t'i prek nga pak disa çështje që u diskutuan përpara. Kolegja Aurora tha në vitin 2010 kur unë në Mosgabojmë kam ikur në Gjermani, ishte thuajse utopike. Sot është trend në 40 apo 50% studentëve